Si vjet për të 17-in vit me radh, gostivarin Des Flaka Danut e manifestimit tradicional Flaka e Janarit, që realizohet në nderim të veprimtarisë kombëtare, të tre figurave emblematike të këtij organizimi, Bardhosh Gërvalla, Kadri Zeka dhe Jusuf Gërvalla, por edhe të të gjithë dëshmorëve të rënë në altarin e lirisë. Këshilli organizativ i këtij organizimi sot mbajti një konferencë për shtyp për të shpallur të hapurat ditët e flakës së janarit, përfshirë këtu manifestimin qendror që do të mbahet në qendrën për kulturë në Gostivar, si dhe të gjitha aktivitetet tjera që do t'i paraprin të njëjtit. Drejtori i flakës së janarit Luan Veliu tha se homazhet në varrezat e dëshmorëve tashmë kanë filluar për të përfunduar ditëve në vijim dhe bashkë me mysafirët e ftuar do të mblidhen në Gostivar për t'i ndezur flakadanët që japin lajmin e madh të flakës së janarit dhe zhvillimeve që e karakterizojnë atë. Ky jemi sot në vitin e 17 në Gostivar, të 27-tin në Kërçov dhe 20 vjetorin e vrasjes së Jusufit, Kadriut dhe Bardhoshit në Untergruppenbach të Stuttgartit në Gjermani. Pasi jemi në vitin e 40 me radhë, ne këtu në mesin ton, si që kemi pasur edhe më herë, kemi veprimtarin dhe bashkëudhëtarin e Jusufit, Kadriut dhe Bardhoshit, andaj edhe këshilli organizativ kësaj radhe vendosi që ky manifestim të mbahet nën kujdestarin e të madhit tonit, mësuesit ton, Fazli Veliut. Disa, dhe më thonë si zakonisht, edhe në vitet e tjera, manifestimit qendror këtu në Gostivar i kam prirë edhe homazhet në për vareza, ku pushojnë eshtrat e atyre që ne organizojmë dhe që ne nderojmë. Manifestimi si vjetshëm do të mbahet nën kujdestarinë e veprimtarit Fazli Veliu, i cili gjatë konferencës së sotme për shtyp foli mbi peshën historike të janareve ndër vite. Mbasi i mbetet kohës edhe disa gjëra të analizohen, si për programin, ashtu edhe për figurat e ndryshme të cilat në kanë ranë në formën më të rëndë, më të vështirë, edhe ende të pasë për të virë, të pasë bardhur, se si që ja ju, që tri figurat e ndryshme të kombit tonë, kryesore të lëvizjeve, të bashkurën, Jusufit, Kadrit dhe Bardhoshit, të godetën aqë rëndë, në atë mënyrë, si që mund të bojnë vetëm armiqët e kombit shqiptar, si që kanë bojnë në të gjitha periudat, nda të cilët dalojmë ato që e bojnë nga isa buletinit, i cilë po janar të vitit 1916, ka ranë në prit, në anën e Montenegros, veti shtati, dhe përgjithësi se ka marrë askush. Për jetë gjatësinë e manifestimeve të këtilla, vendosë mbështetja financiare që po ju bëhet të njëjtave. Vjollca Baftiu Zylbeari, këshilltare në këshillin komunal dhe në rastin konkret, moderatore e flakës së janarit, tha se ka kërkuar nga këshilli mbështetje financiare me qëllim që ky organizim të vijoj traditën gjenerat pas gjenerate. Pra jemi në vitin 2022 në 40 vjetorin e vrasjes së vëllezërve Gërvalla dhe Kadri Zekës, në vitin e 17 me radhë ku shënohet flaka e janarit këtu në Gostivar. Ka disa vite që unë jam edhe pjesëmarrëse e kësaj flake të janarit dhe gjithashtu edhe në seancën e fundit të këshillit si këshilltare e komunës kërkova edhe mbështetje financiare nga komuna që ky manifestim mos ndërpritet, por që të vazhdonë edhe viteve të ardhshme se me të vërtet të bëmat e popullit ton shqiptar duhet të përcillen brez pas brezi, që do të thotë se edhe gjeneratat e reja dhe fëmijët tanë dhe fëmijët e fëmijëve tanë duhet të din historinë e popullit të tyre.
Në 20 vjetorin e vrasjes së Jusuf Gërvallës, Kadri Zekës e Bardosh Gërvallës janë bërë bashkë të gjitha shoqatat e dalë nga lufta për të shënuar 17 vjetorin e flakës së janarit në Gostivar dhe 27 vjetorin e këtij organizimi në Kërçov. Do të mbahet në qendrën për kulturë në Gostivar më 15 janar me fillim në orën 19, ndërsa sigurisht se viteve të kaluara do të ketë të ftuar special nga vendi, Kosova dhe Shqipëria.